Çfarë po ndodh aktualisht në hidrocentralet në vend? Aktualisht hidrocentralet janë në nivele optimale të operimit. Kuota e liçenit komunit është 170. Pra kemi akoma 5 metra në kuotën kritike. Kjo është bërë falë menaxhimit të prodhimit shumë në këto dy hidrocentrale si Komën dhe Odes, për të përmbushur detyrim për shërbim publik, për të bërë importin, për të bërë eksportin e energjisë elektrike, si dhe depozitimin e energjisë së marrë nga Kosova gjatë muajve të verës. Sot, aktualisht që po flasim, prurit janë në nivelin e 2200 metrë kubë për sekond, pra piku i këtyre eventeve hidrike të cilat ka rënë, të cilat kanë qenë, do më thëmë, tre evente hidrike, në datën 10, 11, 14, 15, dhe ditën e djeshme dhe të pardjeshme.